E kuptoj. Gjithsesi, mendon se kjo dëshmi, kjo seancë mund të japë një tjetër rrjedh të gjithë këtij procesi gjyqësor? Absolutisht, që nga dita e pardjeshme dhe E djeshme, mërkurë, kur Zoti Abrahams ishte dëshmitar aty, çdo gjë ka ndryshuar sa i përket kësaj gjykate. Kjo nuk mund më të quhet rëmonë çështje e drejtësisë, sepse kur njeriu vetë pranon që unë kam gabuar, që i kam quajtur kufomat vrasjet e UQK-s, dhe thotë është dashur që unë të them vrasjet supozuara. Pa, që nuk kam shkuar në vendin e ngjarjes dhe nuk i kam parë. Nuk ka shkuar vendin e ngjarjes. Nuk ka dëshmime të fuqishme që del nga goja dëshmitarit e që erëzën çdo tezë, jo vetëm të kësaj çështje për cilën flitej, po të tërë sistemit të gjykatës speciale. Prandaj ne si institucionet Republikës Kosovës është koha e fundit që të shohim mekanizmat së bashku me aleatët tonë ndërkombëtar dhe të qesim në pah që Kosova nuk ka kryer krime. Ata të cilët eventualisht në formë të ndryshme individualisht kanë kryer krime, ata duhet të përgjigjen sigurisht para drejtësisë, por ajo është çështje individuale e jo çështje kolektive, sepse neve aty na kanë quajtur edhe ndërmarrje për bashkët kriminale. Prandaj duhet kemi kujdes të madh, me që vet Abrahams me gojt vetë bëri dëshmi se i ka marrë dhonat nga qeveria e Serbisë të asaj periudhe, një qeveri e cila kishte bërë gjenocid në Kosovë. Ne nuk kemi çka të flasim më shumë për këto çështje. Edhe këto dëshmitë e tjera, i keni parë disa dëshmitarë të cilët dalën dhe flasin, po dëgjoni, lufta është luftë dhe si e tillë, ajo në momente të caktuara i ka rregullat e veta dhe natyrisht që njerëz për cilët është dyshuar dhe ka pasur informacione që nuk janë rrugën e Zotit, si thonë, është e natyrshme që ata njerëz të izolohen e mos të shpërfaqen, domthonë se janë kundër çlirimit të vendit. Dhe kjo të bën të mendosh se këto çështje mund të zgjidhen këtu në Kosovë, por kjo e Abrahams është kulmi i çdo gjëje. Pra, Zoti Emerson ka bërë një çështje jashtëzakonisht të rëndësishme historike për Kosovën, sepse e ka dekonspiruar konspiracionin e Serbisë përmes gojës së Abrahams.